Për të dytin vit radhazi, Shoqata e Konsujve të Nderit në Shqipëri ka mbledhur aktorët kryesor të qeverisë, biznesit dhe diplomacisë në një bashkëpunim real të tyre, në thithjen e investimeve dhe nxitjen e punësimit përmes diplomacisë ekonomike. Kryetari i Shoqatës së Konsujve të Nderit në Shqipëri, Yllin Droqi, kërkoi shfrytëzim të potencialeve reale që ka Shqipëria për të rritur punësimin, duke garantuar kontributin e shoqatës që ai drejton në këtë proces. Një rol kyç në zhvillimin e diplomacisë ekonomike kanë dhe Konsujt e Nderit, të cilët janë katalizator të rëndësishëm të zhvillimit ekonomik dhe të tregut të punës. Sot, zhvillimi i duhur i tregut të punës në Shqipëri ka nevojë për mbështetje të gjithanshme. Shpresoj të vendosim bashkëpunime konkrete për të ardhmen, për fuqizimin e diplomacisë ekonomike të Konsujve të Nderit, për një kontribut më të mirë në zhvillimin ekonomik të vendit dhe mbi të gjitha për atë që Shqipëria sot ka më shumë nevojë punësimin. Ministri i Ekonomisë Arben Ahmetaj e konsideroi partneritetin me Shoqatën e Konsujve si prioritar dhe me rëndësi për thithjen e investimeve të huaja. Ahmetaj numëroi në këtë tryezë reformat e qeverisë me synim rritjen ekonomike dhe punësimin, duke veçuar aksionin kundër informalitetit që ka rezultuar tek biznesi i madh me një deklarim shtesë të qarkullimit ekonomik prej 50%. Duke vlerësuar punën e konsujve si promotor të investimeve të huaja, Ahmetaj i kërkoi atyre të mbështesin promovimin në ligjin e investimeve strategjike. Për herë të parë, investitorët e huaj do të kenë AIDën, pra agjensinë tonë të promovimit të investimeve të huaja, do ta kenë si eskort administrative. Për investitor strategjik me mbi 50 milion euro investim, jepet e drejta që kontratet e tyre të kthehet në një ligj në parlament. Ka toka publike në Bregdet, do të jepen me konkurim ndërkombëtar për investitor që prezentojnë projekte, qoftë hotelesh me 4 apo 5 yje apo rezorte, 1 euro për 99 vjet. Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis, Blendi Klosi, lëshoi alarmin për mungesën e punonjësve të kualifikuar, shkak për të cilin, tha ai, mbeten bosh 10.000 vende pune vetëm në institucionet në varësi të ministrisë së tij. Sistemi jonë i punësimit është 80% në pritjet kërkesave dhe vetëm 20% aktiv në negocim. Ai u drejtua Konsujve të Nderit me dy kërkesa. Të kemi një marrëveshje të shkruar me shoqatën tuaj për të pasur mundësinë që bashkëpunimi që realizojmë apo pikat ku ne bashkohemi në këtë marrëveshje të përbashkët, të jenë gjëra publike, të jenë monitoruara, mundësia që ju mund të jepni me njohjet që ju keni, që shkollat tona të arsimit mesëm profesional, të jenë shkollat të modeleve të caktuara nga vendet që ju përfaqësoni. I pranishëm në tryezë ishte edhe ambasadori i Gjermanisë në Tiranë, Helmut Hoffmann, i cili kërkoi përmirësim të infrastrukturës nga Shqipëria, nëse kërkon të rritë investimet e huaja në vend. Në tryezë, ambasadori i Bullgarisë, përfaqësues të komunitetit të biznesit dhe të institucioneve, dhan opinionet e tyre mbi rrugën që duhet të ndjekë Shqipëria për të shëruar këtë plagë të mirëqenies sociale pa punësinë.